Tre antarët e zgjedhur nga e majta në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve i kanë dërguar një tjetër letër Ministrit të Brendshëm Flamur Noka për të marrë informacion mbi shpërndarjen e popullsisë në qarkun e Kuksit. Ky informacion ban peng miratimi nga KQZ të shpërndarjes së mandateve për zgjedhjet e vitit 2013, pasi antarët e opozitës në komision kanë hedhur dyshime mbi rritjen e popullsisë në disa qarqe të vendit, duke përforcuar zërat se majoranca kërkon t'i rëmbej opozitës disa mandate, duke shtuar në mënyrë artificiale numrin e banorëve në disa komuna të vendit. Kërkesën drejtuar Ministrisë së Brendshme, socialistët në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve e argumentojnë duke theksuar se nuk kanë marrë informacionin e duhur në përgjigje të letrës së parë drejtuar këtij institucioni. Tre antarët e KQZ-s, Denar Biba, Albana Shtylla dhe Jani Jani, theksojnë në letër mungesën e të dhënave se si është shtuar numri i popullsisë për muajt qershor-nëntor për komunat Topojan, Shishtavec, Fierz dhe Tropoj të qarkut Kukës, cilët janë këta persona, kërkesën me shkrim të tyre, dokumentacionin e pronësisë së banesës ose kontratat e qiramarrjes, si dhe nga cilat njësi të pushtetit vendor janë transferuar këta shtetas. Por këtë informacion, Ministria e Brendshme refuzoi ta japë në argumentimin se shkelën të dhënat personale, duke tentuar që çështjen ta zgjidhi në KQZ. Tre antarët e majt argumentojnë në letrën e tyre se janë plotësisht në ushtrimin e detyrës së tyre për të kontrolluar procesin parazgjedhor në rastin konkret për një çështje me interes të lartë publik, siç është ndarja mandateve për zgjedhjet. Socialistët kërkojnë vënien në dispozicion të mënjeheshëm të këtij institucioni, pasi në rast të kundërt ata theksojnë në letër se të ndohet veprimtaria e tyre pranë këtij institucioni shumë të rëndësishëm. Ndërkohë, letra e tre antarëve socialistë në KQZ vjen në një moment kur ende demokratët nuk janë drejtuar kolegjit zgjedhor lidhur me çështjen e shpërndarjes së mandateve për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ndarja e mandateve, e cila i heq një deputet qarku të Beratit dhe Korçës dhe jashton Tiranës e Durrësit, pas ndryshimeve të popullsisë nuk mori votat e nevojshme në KQZ, duke e bërë të pamundur të procedojë mëtej në këtë drejtim. Vota kundër e antarëve të majtë erdhi pas refuzimit të Ministrit të Brendshëm për të dhënë informacion mbi lëvizjet demografike në katër komunat e Kuksit, ndërsa demokratët kanë deklaruar se do t'i drejtohen kolegjit zgjedhor për këtë çështje.